Kurrë në histori shiat s'kanë luftu me jahudi dhe me krishterë, vazhdimisht kanë luftu kundër sunitëve. Asnjë luftë nuk e kanë kundër jahudive dhe krishterëve, që 1400 vjet kurrë s'kanë luftu me qafirë. Ma rrencana, ma dyftyrsha, nona jo, po as tezja s'pjell ma qasine. E pasene fuqitë e huja çohen edhe thojnë, na jena kinse kundër Iranit. Pimshona, s'pimshona, pimshona, s'pimshona, që 30 vjet. Ndërsa kur janë puna e Irakit, mshoj, Sudanit, mshoj, Palestinës, mshoj, Afganistanit, mshoj, Bosnës, Kosovës, ka mos mshoj këta, mos gabo. Se këta janë dostat e tyne, dostat e jehudive dhe të krishterëve, në luftën e Felluxhës në Irak, kur sulmun forcat okupatore amerikane, mollat e tyne tu përqafu, tu puth me ushtarët amerikan. Dhe Ibn Tejmije i ka përmend, thot kur kanë sulmu tatarët Damaskun, në kohën e Ibn Tejmijes, thot krejt shijat e Shamit u bon bashkë me u bon bashkë me tatart. Dhe krejt shijat e Irakut u bon bashkë me amerikanët në luftimin e sunnive. Dhe erdhën amerikanët në pushtet i prun shijat. Bërëm ju, ju jeni këtu në me kryeministra, me ministri, me krejt. Dhe kanë pas masakra të mëdhaja sunitët në Irak. Nëpër shkolla tu i lyp kush e ka emrin Omer dhe i kanë therë, i kanë pre. Tu i vra. Tu i therë e tu i pre muslimanët e pafajshëm Allahi na rujt prej prej tyne. Imam Maliku kur është pyet për shiat ka thënë kush i fyn sahabët e pejgamberit alayhis salam ai s'ka hise prej islamit. Imam Shafia ka thënë nuk kom pa njerëz që rrejnë ma shumë se sa rafidit, shiat. Po ashtu Muammel ibn Ihab Thotë, e kom dëgju Jezid ibn Harunin tu thonë, Merrni dhe shkruni prej çdo njanit, po edhe nëse është bidatçi, nëse nuk thret në bidatin e tij, përveç Rafidive, sepse këta rrejnë, se dinin e kanë tukje, dinin e kanë me rrejt. Sa herë kom nejt me këta, rrejnë. Ku është ky hadis? A, te Buharia është ky hadis. A, po, po. Bjer ma nesër, po more që ta bi, kurrë mos ta bjer. Ma rrencana, ma dyftyrsha, nona jo, po as tezja s'pjell ma qasine. Ma pisa, për me rrejt, për me shpif, nuk ka se, se këta. Thot Abdullah djali i Ahmed ibn Hanbelit, e pyta babën tem për Rafidit, tha ata janë që e shajnë dhe ofendojnë Ebu Bekrin dhe Omerin. Dhe këta vazhdimisht nderum vllazën kanë qenë ata të cilët kanë ba kërdi ndaj synive. Prandaj s'kan hise në islam. Dhe Ibn Tejmije thot, kush beson atë çka e kanë qitapet e tyne, ulemat e tyne janë kafira, popullin s'un e akuzojmë derisa nuk e pyesim secilin prej tyne, a je ti në qëto mesele që qështu, a thu që Kurani o i ndryshum, a thu që o hallall zinaja me kontrat, nikah muta, A i shan Ebu Bekrin Omerin? Namazin nuk e falin sikur ne, agjerimin nuk e bëjnë sikur ne, nuk agjërojnë sikur ne.